Sa herë ndodh një largim në formatet e njohura televizive, gjëja e parë që përflitet është një zëng midis elementeve të atij emisioni. Kështu ndodhi edhe në rastin e largimit të Bora Zemanit nga Përputhen, kur u bë një zhurmë e madhe në rrjet për një mosmarrveshje të mundshme me Olsa Muhametin. Mirë po postimi I fundit e autores së programit të dashurisë ndaj moderatores hedh poshtë gjithçka. Olsa I ka dedikuar disa story në Instagram Borës, ku shprehet me fat që ka punuar me të, nuk di nga t'ja nis e nuk di ku të mbaroj, ti e di vetë sa të vlerësoj, në çdo aspekt profesional njerëzor, si këshilluese, si super mike që je e të tjerë. Kam qenë me fat që të kam njohur, e po aq me fat që kam punuar me ty, shkruan Muhameti, dhe jo vetëm kaq, ajo nuk hezitoi ta uronte publikisht Zemanin për projektin e ri që do të moderoj, dhe me zi pres të të shoh të shkëlqesh në Dancing with the Stars, ta dish se të dua shumë, përfundon Olsa. Sa kaq nuk ka munguar edhe reagimi publik I Bora Zemanit, e cila e konsideron këtë si një ndarje të bukur. Ja që ka edhe ndarje të bukura, mbyllëm dy sezone të forta, por që do të kujtohen me nostalgji e do na marr malli shumë. Faleminderit për mbështetjen që nuk ma ke kursyer asnjëherë. Kam besim që do të bësh gjëra edhe më të bukura me energjinë dhe përkushtimin tënd. Tani ta lem ndarjen profesionale dhe kthehemi tek lidhja shoqërore. Nesër e lama të kafen, shkruan Bora. Kujtojmë që Bora Zemani së shpejti do ta shohim si moderatore e emisionit të kërcimit në Top Channel Dancing with the Stars. Ajo për 2 vite ishte në moderimin e Përputhen.